Më falë, koleg, po pse është bastarduar kështu muzika sot, ha? I lutem shumë, himnin ton. I lutem na vini klasin ton. Brama. Sa bukur, koleg. Është shumë bukur. Gjithsesi, unë ndjehem bosh. Do doja një muz sot. Muz? Muz. Po, një muz të madhe, koleg. Sa të madhe, koleg? Po tjetë, për shembull, nga këtu deri atje. E kuptoj. Ja, për shembull, nga atje. Do të thonë, ja, atje, koleg. Ku? Atje, koleg. Ariani? Jo. Tati? Po, të lutem, koleg. E ke për Gysin? Po, të shfarë Gysin, koleg? Landi! Landi, marë vëlla. Landi. Unë se kuptoj si nuk më kupton, koleg. Po, e kam më këtej, koleg, më këtej. I lutem, kam unë si të ngrini pak në këmpë. Shi. Si kam parë këto vajza të bugura unë? Vajza për shëndetje. Asa bugur, kjo nuk duhet tjetë ideja jote, sepse ti si e kaq inteligent. O? Në fakt, mua më mbeti hatri pak, më falë, ju vajzat jenë mbrapa, pëse nuk folët? A, mu i vajzë, më ka... Po lëre cigari, se shikon sa të trashe ke zërin. Lëre mu i cigari. Not cigari. Koleg. Urdro. Unë kam një ide brillante, koleg. Më thuaj, koleg. A mund të bëjmë këto muzat tona për këtë mbrëmje të madhe poetike? O, të lutem. Të lutem. E ku ka më bugur se këto muza buguroshe? Po si fillim, unë them që të bëjmë pak pasari, koleg. Pa tjetër, do bëjmë pa tjetër pasari. Vajza? Sa doni ju për një natë të katërt të bashkë, një natë poetike? Jo, shumë shtrejnë. Ma vjen keq, janë shumë shtrejnë, kolegë. Shumë shtrejnë? Po, shumë shtrejnë janë. E sa të çuditshëm jeni ju njerëzit e thjeshtë. Se artistët kur bëjnë art, doni juve. Po kur është punat e pagesa, filloni dhe thoni, zhbët ju. I lutem shumë Ministrisë Kulturës. Jepi një legët artizve, mosu jepi një të pafte, jepi një legët për të themë. Jepi legët artizve. Më falë, koleg, po, qynë këtu kjo punë. Si qynë, më në shleku në mesë, më në tregonë mua qyndi. Më falë pak një minutë, më të bëjmë. Jepi legët vajzave aty. Vajzasi jeni. Mund të bëjmë një pazar tjetër të katra bashkë për një natë, në natën tonë poetike, flasë. E që pak? Me i pasar tjetër? Dakord, u bë. U bë, u gri, bravo. Mirë. Kolek, nuk e ti po më kujtua, sepse unisa me makinën ti me këtë javë. Kalova tunelin. Për në Elbasan? Jo, për në Kosovë, për shkoja. Dhe pas që kisha harruar kartën identitetin në shtëpi. Beto. U panikosa, kolek. Thash do më arrestojnë. Jo. Po ke parti që... Hyra dhe dola pa më thë njëri gjë, thash më njohën. Në Kosovë? Në Kosovë. E po kanë shtetata, vla, kanë shtetata. Kanë shtetë, po s'kanë qeveri, koleg. E po tashi, që duhet qeveria atyre pash sotin kur kanë shtetë? Si po qeveria, po një popull pa qeveri është si me qënë jetim, koleg. E vërtet, ndaj kanë filluar, andej, largohu Hashim, liro vendin tim. Po mirë, ja u largua Hashimi, kush do vi? Albini? Albini ose Ramushi i dashur. Pastaj, ti më s'folë këshu për këta quna. Sepse Ramushi, po të vëmë e dije, Ramushi ka 80 deputet. Kurse Hashimi ka 36. O, edhe unë në familjen ti me jam 400 veta. Beto ti. Me gjithë lagje, flasë. Këshu si Ramushi jotë. Dhe jo se nuk kemi rrugë tjetër përveç se të shkojmë të presidentja në regull. Kumo? Presidente Kosovës. Se pas ka Kosova presidente? Se nuk e diti? Jo. Presidente dhe qëfar presidente?
femër. Femër. Ajo femër vetëm me kostumet që ndron të ngjall respekt. Kostume ta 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 ta. Për flet më. Atëre, u mendoj ta çojmë këtë punë në gjykatë kushtetuese atëre. Ose ta çojmë në gjykatën poetike, ne jemi artistë. Pa, patjetër, patjetër, patjetër. Të lutem koleg, i lëm këto, ne jemi artistë. Të shkojmë në gjykatën poetike të Kosovës sepse un kam pasur një kontakt me një grup kosovarë të cilët janë poetë të rinj dhe kanë krijuar poezi enkas për këtë hamulli politike që ndodh në Kosovë. Muza, ju lutem. O Amerikë, o Amerika loke, ti na je ba si nana e kësaj toke. Një fjalë të thamë, Serbin në hoqe qafe. Ti bombardo dhe ne bëjmë pallë në kafe. Ti hidh dollar, por ne kur së ngopëm, bashkë me ty edhe Kosovën ropëm. Gjithë skana dhe, tani ndërto shtetin. A pra hidhu, ose tritë mua petin. Ta, Kosovarët shkruajnë bugur, kolegë, shkruajnë bugur shumë. Vazhdojmë të mbrëmje poetike, të mbrëmje interesante, të mbrëmje gala. Muzë dashur, pak muzë. Çka po thot Hashimi? Kosovës leti dal timi. Çka po thot Ramushi? Unë ngrohem tek prushi. Çka po thot Jahjaga? Kam ble këpuc me taka. Çka po thot Albini? E nanën mos ja... O çka po thot Kosova? A ju hëngër të mortja. Bërë një shtetë, mërë, bërë një shtetë atë. Unë ka përshtypjen që nuk vazhdojmë do të në basë këti interpretimi brillant. Kjo ishte nata poetike. Faleminderit. Të lutem, kolegë.